Focus. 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 Hallo? Frate, ne? Ha! Këto kula, lartësin do me thonë e kanë të njejtë. Edhe, si që po shrihet, janë gjendje të mirë. Kështë e mirë, faleminderit, për thirrje shumë. Hajde, dhe. Tum. E, unë i kom thirrë këta të qërë se... Këtë hanë një i bukë, edhe në zemë. Edhe në zemë. Që e zgjejmë konak, vim qëto. Më të regunë si që të është lokali vishë për femna, për dhash hajtë të provoj, a për më lëni me hi, a jo. Mu nuk më vjen marrë heqë. U pësat. A. 2-0, ke hu. Gjeneratën e rejë me shkollë me rasim mos milion me shku në Evropë, ja. Qka t'ka frimzu mas shumë ti me shkru? Po që shumë, mërë, ka, atëm. Unë e gudasht atëm shumë. Shumë falënderë. Mendërqush e rrugë që i samalit. Falënderë shumë.